Merë të qërshia. Qërshia ka boll, më Curi, apo e ndjek futbollin ti? Unë si Apo ma shumë po mirë është me pemë, me çfarë? Ky është sporti jem. Ky është sporti. Po, në mesfushor, jam si. Fantazist. Po, këqyr nëse në Zvicër ku duan se më interesante në Kroaci në këtu. Atë ku pak i këqyr pak. Po. Pungi po. Piti kush më po. Ai që ka po ka ik. Po shko me katë vet. Sa i madh është. Ai met nona, nona fëmijëve, s'ka pitë më. Ma para me një leje në komune, se më qitë pitë në shtëpi. Pse? S'shet kush? Për të kërë, për të kërë, fajt gruja që keq. Një pitë po 4 euro. Gjenta, gjenta gatuan. Me raste. Me raste. Gatuan gjenta? Jo. Deri dikun, deri dikun. Ja, që- Jo, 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 me brumas. Jo, mish, mish. Mish. Çashtu diçka. Beftekus. Biftekos. Canus. Me Jaranos, Canus, Papaganos, mish. Normale, normale. Të pak fizionominë e Jo, Gertës. Genta, Genta ha sallatra Ai tani, nivel se sa qa, mirë qa ta trupi ka. Canus mish. Canos, Mishos, Mishos. Mishos. Dëgjoj Gerta. Luanesha Traditës, Luanesha mish mish. Po. Unë jam i sigurt që ti din shumë mirë me gatu. Apo, faleminderit shumë, unë po e marr si kompliment këtë. Po neve se shumë mirë e tha Curri, jena ma pro këtyne ushqimeve ma healthy, ma të shëndetshme, jo ka brumat. Canos, Ato- Mishos, Mishos, Po, mishos, kasapos. mishos. Prandaj, prandaj është edhe kaq Papaganos, beftekus. Faleminderit Gjuda. Tapos me kepos. Kirsona. Luanesha hanë mish, nuk hanë pite. Bravo. Po, s'ki çka, s'po ka kush me na bo pite.